Și că pe ducă tăște a granit, pe că a granit, e că e jetanit, pe. Și ta și că zăi me juve. Mi can kësy djend, krej pi veti mi can kësye. Mi can ftof pi mi e, krejt. Të pasën e tyrben e shtimës gëzune, që më kanë imu gjethëm kanë imu e krypa të okane. Edhe kur marshin fëmijat më sysh, edhe kur kanë pas zjarmi, gjithë tyrbi a shtimës e gëzune më kanë imu e. Të shukë të zënë, bismillah, i shabar. Bismillah, i rahman, i rahim. A me tyrbi a shtimës e gëzune. Ftof mi djem pi grave, më shjalmenen mi lëshue, këthemi pi viti. Më i tyrbja ashtimës që pët lutna, këthemi pi viti djemët. Bismillahirrahmanirrahim, më i tyrbja ashtimës, më shjalmenen salit, më dapi nanës vetë, në të më shlirohet floria qika, jam pja se shtrige plakë. Bismillahirrahmanirrahim, au, se mi shtine e se të më ftige, Brenan. Oh, onze, onze, për sa pak, onze. Oh, Brenan, se mi shtine i e thëtë të tute. Uff. Që shje? O, që Brenan, kesh të fut vetë me viti. Po pse më tute e nanë, qka kje të fulj vetë me viti, nanë? Qka kje të fulj vetë me viti? Kesh të fulj nanë vetë me viti, kesh të fulj. Po pse? Vetë. Erdha që të thasht të pushej pa kur erdha, hadha kam shpia, hadha kam e kanë lanë, qërë teshat e juja me nanë, papa luja më kanë lanë teshat. U të gjatë të mangu, papa luja më kanë lanë teshat. Po më s'kesh, hiq më së qara vesh. Pa u konë kusha, ka thirë kusha. Ja, kush nuk ka pikat, vetë, mu ka tha fyti pa full me kërkar. E Rina non kur? Rina. Hajri, fmive të sudit, dhe hilja, shku në shkullë, se po vja pi shkullës me nanë gjillet e po full, po balak më një fashë si njëri. Me se njëherë? Qasi dhe, qasi si njëherë. E dana pjoria, e au kona, e një kona. Heq, heq, kërkosh nuk ka pikat, fe kaldan vetune. Ja, ja, kosh s'ka pikat. Nej, se nanë, do buk se zorë të më kërsasin për buk. Në te ka unë e nanë. Dale, po me nanë këmë bo pasëll, këmë shtinë, pasëll. Shqeqër zotit, pasëll me mesh. Ja dhe me mesh, ja pa pa mesh. Valohi me mesh. Se ke prej pasërën frigiderin e ke mushe pletë mesh, edhe valohi me mesh. Shka tha pasërën? Po, po. Ma se për men pasërën, me se pe pëtnin që e farsin gjeri, ke pikazë hakis, pikazë. Shka të shenë, shpituna e pikazë i ke hakis. Po letni, pasërën këna prej mesh, këna letini. Non, ju më kanë të mesh. O, qëfar përritje ma kanë bobre? E kanë të meqë, ta? Kukuk? Heq më së më kalëzë, se pëta një qere, nuri për të vizlanë. Shkova, unë e si unë mund, krejtë shpia me një këpullat me prej pulla për dhonën. Edhe... Pulla? Kata, po, pulla, një katë... Më shme përmen pulla. O, fa, një katë pulla, pulla, pak, ikën pulla. Ma holla u imrana, vjeran ta kate vetë, e he lëtë, u që fap qurën, klap kryt, edhe veç kur ma ka pru qurën e hatë, vong, vongër tha, ha qurë, vongër, dhe qurë, që ata të bojnë mua abete, bre, që ata të bojnë mua abete. Qurë të pritëna. Qurë valoj, për vongër. E me djarë jem, ha, për bëdalla që i edhe ti, qërë ti. Po qëfar lomit kanë dhanë, qëfar plehi ju ke hi e këti pi shpis. Jo qurën, po një pen kje brodut me ti prej bre djali, jenë.